Mirë, shikues të ABC News ka përfunduar seansa gjyqësore në gjykatën e posaçme të apelin ndaj ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Kam në këtë moment kolegen Glidona Daci, e cila do të na informojë në fakt se çfarë vendimi u mor në këtë seancë, ndërsa kujtoj që pritet të ketë edhe një prononcim të ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Por fillimisht ndalemi tek raportimi i koleges Glidona Daci. Glidona, linja për ty. Atëherë Fabiola ka përfunduar seanca, tre shëgjykuese përbërë nga Albana Boksi, Nure Dreni dhe Nertina Kosova kanë vendosur që ta shtyjnë seancën për të marrë vendimin për ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri dhe ish-drejtorin e policisë së Vlorës Jael Qena për në datë 24 qershor në orën 9:30 të mëngjesit. Kjo seancë, e cila ka nisur ditën e sotme që prej orës 10, ka qenë për pretendencën e prokurorisë, pra pretendimet nga ana e organit të akuzës, gjithashtu edhe për pretendimet nga ana e mbrojtjes, duke qenë se të dyja apalet kanë paraqitur ankimin në gjykatën e posaçme të apelit në lidhje me vendimin e dhënë nga ish-gjykata e krimeve të rënda, gjykata e shkallës së parë, e cila e dënoi Sajmir Tahirin me 3 vite 4 muaj shërbim prove, ndërkohë që Jael Qelën me 3 vite e 4 muaj burg. Në fakt, pritet që nga momentin moment dalë dhe ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri nga ambientet e gjykatës, ku do të ketë edhe një prononcim për mediat. Gjithashtu duhet theksuar që të paktën kemi mundur të marrim vesh se mbrojtja e ish-ministrit Sajmir Tahiri është zhvilluar po ajo e njëjta si në shkallën e parë me tabel, ku kanë qenë të 4 datat me 4 episodet nga 2013 në 2015. Gjithashtu ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri ka paraqitur një mbrojtje goxha voluminoze e përbërë nga 138 faqe, me të cilën ka paraqitur të gjitha kundërshtimet dhe prapësitë e tij në lidhje me akuzën e ngritur nga ana e prokurorisë. Ndërkohë që prokurorët e çështjes, prokurorët e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, u kanë qëndruar pretendimeve të tyre dhe kërkojnë që të shfuqizohet vendimi i dhënë nga ish-gjykata e shkallës së parë për krime të rënda që e dënoi ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri me 3 vite e 4 muaj shërbim prove dhe të dënohet ai me 12 vite burgim, po ashtu 12 vite burgim edhe për Jael Qelën, i cili le të themi u vetë dorëzua vetëm disa javë më parë dhe tashmë do vazhdoi të qëndroj në qeli. Në të dyja seancat e fundit ku ka pasur mundësinë që të ishte, Jael Qela është paraqitur vetë në seanca gjyqësore duke paraqitur edhe fakte dhe prova dhe argumentat e tij. Gjithashtu Jael Qela në deklaratën të cilën e ka shpërndar edhe për mediat, por gjithashtu edhe në gjykatë ka pretenduar se nuk është vetë dorëzuar për kaq shumë kohë pasi nuk ka pasur besim tek drejtësia, ndërkohë që tani shpreson që të vendoset drejtësi dhe të marrë pafajësinë. Të njëjtin argument ka paraqitur edhe ish-ministri i brendshëm Sajmir Tahiri, i cili ka kërkuar në togave të zeza që të vendoset pafajësi për të dhe të shpallet i pafajshëm pasi nuk pranon asnjë nga akuzat e ngritura nga ana e prokurorisë. Ndërkohë që tashmë do të kemi edhe dalnia ku doli ish avokati Max Haxhia, ndërkohë që po del dhe ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri, i cili do të ketë edhe një prononcim për media në lidhje me atë se çfarë u diskutua në gjithë këtë proces u zhvillua ditën e sotme dhe gjatë gjithë seancës, gjithashtu edhe për pretendimet e tij përpara togave të zeza. Disa nga argumentat tuaj të mbrojtjes përpara gjykatës posaçme të apelit. Uli çik mikrofonat. Ne keni dëgjuar dhe sërë dëgjuar edhe se besoj ja vlen të zgjatem. Ne folëm e besoj ky ishte e fundit. Tani do flasë gjykata, kështu që çfarë t'i them. Pa argumenta është reja paraqitë zoti Tahiri. Ajo që dini pikën i parë, kështu që nuk ja vlen as ty zgjatem. Ndryshim nga ato çka keni thënë në shkallën e parë. Kurse janë dhe njerëzve gjithë historinë komike të këtij gjyqitim se është bërë qeshërake për te çdo niveli. Çfarë qëndrimi mbaron prokuroria zoti Tahiri? Se besoj që ka njëri Terezi tani të dëgjoj. Çfarë qëndrimi mbaron prokuroria? Të dëgjoj këtë gjëra. S'ka ndryshuar asgjë pra, njëjtë që ja thash. Ata të njëjtin gjë në njëjtin gjë. Shpresoni që pafajësia. Shpresoni të pafajësia. Unë nuk kam folur shumë gjatë kohës që kam qenë akuzuar edhe gjatë kohës që kam qenë gjyq për të respektuar drejtsinë. E kam bërë edhe në respektim edhe mënyrën se si e konceptoj raportin tim si qytetar me drejtsinë. Jam i vetmi dhe që kam dhënë mandatin tim deputetit vetëm për të përballur
me drejtsinë si qytetar, jo si deputet, se mund vije fare mirë këtu si deputet, mund shifni, mund më shifni dhe çdo tenin në parlament që të bëja nga Jermuj edhe të vije prapë tu siç kanë bërë gjithë tjerët para meje. Nuk jam bërë këtë se besoj te drejtësia, po nuk ka shumë rëndësi për mua nëse kjo drejtësia do vi nga gjykata apo është drejtësia që besoj unë. Rëndësi ka që para çdo njeriu, para çdo qytetari, para fëmijëve të mi, para të gjithëve, jam super i bindur që kam bërë në çdo hap të punës time gjën e duhur. Jo më për akuzat e prokurorisë, po dhe për akuzën që më ngjiti gjykata, shpërdorimi detyrës. Tini të bindur e kam bërë detyrën më mirë se kushdo tjetër nga ata që ishin nga ata që janë. Zotit Tahiri, 2021-shi është në prag, zgjedhjet e 2021-shit janë në prag, zotit Tahiri. Dhe pyetja që kanë të gjithë është, a do të rikthehet Sajmir Tahiri në politikë nëse merë pafajsi? Sajmir Tahiri s'ka jur. Shu që... A do të rikthehet në parë? Kjo historia e politikës pastaj nuk... nuk më të ndonë si që nuk më ka të nduar në momentin që i ka nga deputet për të përballur me drejtsinë, shu që... Kur nuk më ka të tentuar, detyra që bëja si deputet, sigurisht që nuk e bëndë të ti. Zotit Tahiri, ju po gjykoni nga tre gjyqtarë të cilët e kanë kaluar procesin e vetimit, në anën tjetër akuza po përfaqësohet nga dy prokurorë që sërish të kanë kaluar vetimin, por që ishin përballjush edhe në shkallën e parë. A do ta pranoni ju vendimin e këtyre gjyqtarëve, çfarë do qoftë ai? Do ta pranoj pas një diskutim. Do ta pranoj si një vendim gjykate dhe një vendim gjykate është për t'u pranuar dhe për t'u zbatuar. Sa drejt do e quaj apo jo, të shoh vendimin edhe të flas. Unë di raportin tim me të vërtetën dhe me të drejtën. Këtë e di sigurisht dhe kjo s'kalon as nga prokurori as nga gjykata. Dërko prokurorët të cilët ju kishit përballë dhe në shkallën e parë, tashmë janë prokurorët e spakut. Vazhdoni të keni të njëjtin opinion për ta se kanë montuar provat. Çmimi i jetës time nuk kalon nga çmimi i karrierës së tyre. Faleminderit. Ju pafshim. Po, Fabiola? Ishte ky të prononcimi i ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Glidona, e kemi ndjekur zotin Tahiri, duket se nuk ka patur prova të reja ditën e sotme, ka deklaruar se janë të njëta të prova që ka paraqitur edhe në shkallën e parë. Në fakt, ish ministri i brendshëm deklaroi se tashmë ishin të njëjtat fakte dhe prova siç kishte paraqitur ai në shkallën e parë, nga ana pak nga ana e prokurorisë në shkallën e parë, por gjithashtu edhe nga i vet janë paraqitur të njëjtat fakte dhe prova, por duhet teksuar që ne kemi mësuar që Sajmir Tahiri ka ardhur ditën e sotme në gjykatën e posaçme të apelit me një mbrojtje prej 30-138 faqesh, një mbrojtje goxha voluminoze e bërë nga vet nga një pjesë nga vet ish ministri sa i brendshëm Sajmir Tahiri, por gjithashtu edhe nga avokati i tij Maksim Haxhia. Ajo që duhet theksuar është që ish ministri i brendshëm, ashtu siç ishte edhe në shkallën e parë, ka preferuar që një pjesë të mbrojtjes ta bëj vet. Por ndryshe nga herët e tjera kur ish ministri Tahiri ka qenë edhe më i ashpër në daljet e tij publike, si me drejtsinë ashtu edhe me prokurorinë, por edhe me frymën politike, ish ministri i brendshëm në këtë dalje dhe në këtë ritim që pas dhënies së vendimit nga gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda që dënoi atë me 3 vite 4 muaj shërbim prove, daljet e tij publike dhe prononcimet gjithashtu edhe në rrjetet e tij sociale kanë qenë shumë të pakta, edhe ditën e sotme ish ministri se Tahiri tentoi që të ishte më fjalë pak, ndërkohë që për pyetjen së bërë nga gazetarët nëse do të rikthehen në politik duke qenë se zgjedhjet e 2021-shit ishin afër, ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri zgjodhi të thoshte që ai nuk është larguar asnjëherë dhe këtu do të jetë, ndërkohë që ai nuk pranoi që të jetë një koment në lidhje me prokurorët të cilët u përball gjithashtu edhe në shkallën e parë, prokurorin Dritan Prençi dhe Vladimir Mara, të cilët vazhdojnë të këmbgulin edhe në gjykatën e posaçme të apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke kërkuar 12 vite burg për ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, ndërkohë që ai u preferoi të përgjigjet dhe të thoshte që të vërtetën e tij dhe drejtsinë e tij e ka me publikun
edhe me qytetarët dhe nuk e ka me drejtësinë, gjithashtu ai vazhdon të mohoj akuzën se ka lidhje me grupin kriminal Habilaj, gjithashtu ai ka theksuar dhe faktin që ka bërë më së miri detyrën e tij si ministër i brendshëm, si ata që kanë qenë, por edhe si këta që janë tani, duke u referuar në një farë mënyrë të paktën dy kolegëve të tij pasardës, ish ministrit të brendshëm Fatmir Xhapaj dhe ministrit aktual të brendshëm zotit Sander Leshaj. Ai tha që kanë bërë detyrën shumë herë më mirë sa ata që ishin, por edhe më mirë se sa këta që janë tani. Në fakt, fjalët e ish ministrit të brendshëm ishin të pakta ditën e sotme, duke mos preferuar të jap asnjë koment. Gjithashtu ai tha që unë do të pres vendimin nga ana e gjykatës dhe më pas do të flas. Po se për çfarë do të flas ish ministri Tahiri pas dënjes së vendimit do të mbetet për tu parë. Po, Fabiola? Edona, në fakt, në daljet e më parashme të ish ministri të brendshëm, Samir Tahiri, kemi vërë një gjudisi më të ashpër kryesisht të ndaj prokurorve, ndërsa ditën e sotme, edhe pse u ngacmua nga gazetarët pikërisht për një të prokurore, pam që ishte disi më optimist dhe më i tërhequr duke refuzuar të jap komente. Megjithatë, vlen për të parë se çfarë vendimi do të merret nga gjykata më datë 24 qershor, në Mosgaboj, aty ku jepet edhe vendimi për ish ministrin e brendshëm, por edhe për ish drejtorin e policisë, është Vlorës, Jel Çela. Lidona, unë të falenderoj për këtë raportim, bashkë do ndajemi këtu.